Doru me të të në krasuse, për e marim me kohën kër i martu unë para 34 vite, është shumë alarmante, edhe kjo veç për shënën rritje, ju pas një statistikat, por mund të i referuem jo shumë raste, por naturisht si avokate femër, si grua, si bashorte, si nën, tash me pozicion vjeher, gjyshe, kom dhe me thonë, plët raste që vinë bisedojnë edhe dhe me thonë rrët drejtë që asoj rrugës. Po pavarësisht shumë, dhe me thonë që ka, edhe gjukata ju jep prioritet zgjidhje të martesës. Ju në hapin e misionit e përmenet autokratia, ajo është një ndërshkaqet, është njëra ndërshkaqet, përshkak se ligjin bi familjen të Kosovës, i rëndi shkaqet, edhe ndërshkaqet e para është qështja sterilitetit, do me thonë përshkak se vetë familja, qëllimi i themelimit familjes është që familja tripërtrihet edhe të shtohet, që është shumë interesant, praktikën gjithësore nuk e kom ndesh me gjithë këto përvojë, këto vite përvojë që i kam, dhe një rast, sepse tash kanë dalë edhe këto metoda tjera të fritnimit, po jenë metoda tjera alternative, ma ndaj është zbut edhe ajo ndërdia që gjithë qysh duhet kemi fëmijë, po ndodhin edhe këto adoptime të krejtë. Do të thotë, steriliteti është një ndër nga faktet më kyçe është, si pas ligjit. Ma ndi është quhet, përthi përthoni shkortratia, quhet shkelja e besnikris martesore, përshkak se partneret ku lidhen martes, edhe vetë martesa është një farë mënyre, një farë loj kontrate, përshkak se tjetër është pozicioni kur ti je vetë, edhe organizën që të gjohë vetë, për në moment kur ti je në partneritet me tjetërin, kur lidhë martes dhe jure, dhe me thonë para organit të kompetent të oficialis, edhe vetë të drejta dhe detyrimet, dhe me thonë të citarë, në dyra syrit, ma ndë jenë së mundit të ndryshme, dhe me thonë që paraqiten, ligji ka këto shumë specifikume, po edini ju, kove të fundit është mjaft, nuk përfullim e statistika, mjaft e rritun, për shambull, kjo vetia që të përdorin substanca narkotike, ajo natyrisht, dhe me thonë, vashmëria ty në personave, ajo darë nga dali që ndrej shkatrimit, ma ndëja ty ka edhe kosta, alkoholizmi, mëskryrja e detyrimeve familjare, ma dje kjo mëskryrja e detyrimeve familjare është një ndërshkak, dhe nonën tjetër, kjo mëskryrje detyrimeve familjare është edhe vepër penale. Ma dje unë e kom pas një praktik që, dhe me thonë, një nusë e re, si pasoj e humbis virginitetit, e ka humbur jetën krejt, brenda 3 ditve, edhe ka që unë si përfaqësu se... Si ka ndodhë në këtë periudhë? Unë e para disa vite, po ka ndodhë, sa me thonë, para 7-8 vjetë, edhe... Nështë edhe ideali s'ka pas faj, se kanë bo dasëm, i kanë bo gjithat mirat, për ka qenë neglijenca ati për ta dërgu të mjeku, edhe ligje është shumë strekt, edhe do me thonën, ka kalun vej për penale. Qito jënë ndërshkaqet... Ashtë rati kur ndjera ka vdek prej hemoragjizë, mandi? Po, prej hemoragjizë, po. Qito jënë ndërshkaqet... Kur ti nuk e trajton për 4-5 dit e lën një grudë smuk me gjak derdja. Por unë e mendoj pa dosh që t'jeme e një amshme, për arsiu se unë jëmë avokate edhe jëmë për gjitha palit, sepse para ligjit jemi gjithë barabartë, mirë për ndër arsiu e tjera, se tash, do me thonë, për gjithë dhëtë, gjinia femërore, jo për ta nu, po vjen duke u fuqizu ekonomikesht, jo ku me disa, po mjaftën ti nëse e ki edhe një arë të andën, ti pak e ndini farë sigurie. Do me thonë, nuk është sikur ajo stereotipi para 30 viteve, më interesoj ishte situatë e njajtë, edhe në Shqipëri më interesoj këto kjo situatë, kur nëse ti e ndo pak e qeni stigmatizume prej rrethet, pak e po ndryshe, ma ndi ka qeni situata ti e gjyku shumë prej rrethet, nëse ti e gjeni partner ma vonë, nëse ti martosh. Kështu që këtu kanë ndryshu, është ngrit vëdia, nuk themë, do me thonë, po gratani me nuk durojnë, edhe shumë mirë, unë gjithmonë, ku do ku jemi përdori një shprej filozofike, ma mirë një fundi dhamë, shumë se një dhembje pa fund, dhe një tjetër nga kondi ligjore dhe për talu hapsiren, thëtë një martese dhënshme, është një bërgi përjat shumë, sepse të gjithë ditë kime përjetu një thënim të njërisë dhe të shpirtit. Mirë, Petrit, si shini ju këto ndarë nga syri juaj? Zoni avokate realisht e përmendi disa faktorë dhe shumë të rëndësishëm në aspektin ligjore dhe në aspektin statistikore, më potentoj me pa në këndvështrimin psikologjik edhe psikoterapeutik nga ku edhe kam realisht përvojën timin për ditëshmëri. Unë konsideroj që koncepti martesës përgjësi në shëqërin tonë, po dhe në për shëqëri tjera kanë ndryshu dhe ka evolu, pra aja filozofia dhe pikpam janë bi qeshën e martesës më në kështë si kur për para që realisht martesa është një kështë edhe një detyrim
jetësor dhe realisht një kod i kryrjes një obligimi shumë madhor apo dhe një mbajtje moralitetit për të ruajtur atë farloj vazhdimësie të kësaj farloj lidhjeje të kësaj farloj marrëdhënie në farë forme. Prandaj, kthimi ka individualiteti, një fallëqasje më egoiste, më egocentrike në kuptimin e përgjedhjes së disa nevojave, qoftë fizike, qoftë emocionale, qoftë ambicieve, nganjëherë momentale, mund ta ketë si bazë kryesore për këtë fallëj trendin e rritjes të divorceve. Padyshim që po, mos komunikimi mirëfillt, mos arritja me kuptu nevojat e përbashkëta fizike, emocionale dhe psikologjike, mos vedia për me qëndru në disa përgjegjësi të përbashkëta, brenda konstruktit të familjes, elementet tjera të përdorimit të dhunës, elementet tjera të abuzimeve, elementet tjera të përdorimit të alkoholit, të drograve, ambienti familjar dhe ndërhyrjet e faktorëve tjera relevant gjatë realisht zhvillimit të kësaj bashkërcie së martesës, mund të jenë ndër shkaqet kryesore realisht psikologjike që mund t'i përmendëm si arsye për divorcet realisht tutje. Pastaj po, të lutem më fal, vetëm po e ftojmë edhe Ibelindën, psikologën Ibelinda Halili, që bashkohet me ne në studio. Okay. Mirëmëngjes Ibelinda, mirë se erdhe në studio. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dhe ishim duke thënë po, pastaj do të thotë janë faktorët ekonomik që mund të jenë shumë shpesh një fëlloj votre e krizave edhe e replikave së konflikteve me njëri tjetrin që tani mund më bëj sebeb për një realisht divorc. Aspekti i besnikërisë dhe koncepti mbi tradhim patjetër që është një çështje shumë e rëndësishme që gjithashtu. Apo këto më undoal diçka sepse përmendëm tek tradhia, okay? Ndoshta tradhia direkt kur të ndodh aty është edhe ai shpërtimi që merret vendimi. Mirë, po a është problemi te ajo çka ndodh përpara, çka e sjell deri tek tradhin, çka ndodh ajo shkëputja mes çiftit pse çiftet e lypin dikon tjetër zbrastia. Sepse nuk është ajo veç një moment, deri sot jemi të lumtur se ndodhi. Por më ndodhi deri te tradhia, ka diçka një histori përpara. A duhet fokusohemi këtu? Unë prapë thëmë i referona, më falin, se nështë e mora fjallën, unë i referona prapë thëmë asaj punës teme psikoterapeutike dhe unë punoj me njerëzit, realisht, dhe në të kuptoj martesën jo si një pako e pandashme, aja kuptohet është pako, por në të bëjmë pjesë dy persona, jo gjithmonë problematikat e tradhtisë lidhen me problematikat të thella në marrëdhënie, nganjëherë na duhet të kuptojmë që po bëjmë fjalë për dy personalitete, ato dy personalitete vinë me konstrukte paraprake para se sa me hynë në martesë, mënyra që kanë menaxhuar ata instiktet e veta, prirjet e tyre seksuale në farë forme ose të nevojave tjera emocionale nuk burojnë gjithmonë domethënë prej problematikave të marrëdhënies. Prandaj mund të jetë edhe pjesë tjetër që ka të bëjmë me vetë personin, ka të bëjmë me vetë konstruktin e ti dhe varet se si të nej ata e menagjojnë se si si kanë me diskutu ose me mirë kuptu këtë falaj që është jose jo. Ibelinda. Mirë më nxënë, së dhe njëra. Tashë është pakës të jemi ndjeshme dhe jemi me më nxënë. Ndështa unë e shumë nga një këndë vështrem kritë tjetër. Më thënë, problemet në martes vinë halua para se me ndodhë martes. Dhe në shumica e problemet... Ma brej, për një të kashëron me sa bate. Sinqerisht, kërkojnë ndjes, po e tilë është të me thënë settingu. Mas pari, është pak e si klishe kjo fjalla martes, bashkëtesa duhet filloj shumë ma herët. Për ta njojtur, ju vetëm pjesën e personalitetit e gjërave tjera, se duhet të mendoj që para prakisht jënë konsumu, do me thënë njojtjet. Edhe martesa është një, ndërsa një nga aventurat ma të bukra dhe ma potente të jetës e një njeriu, mirë po është edhe aventurit cila kërkën shumë bashkëpunim. Unë them që qelës kryesor në një martes të sukseshëm është një komunikimi shëndeshëm. Komunikimi i shëndeshëm vrejet që, do me thënë, që në filimet e lidhjes. Edhe si të kalon kjo faza e parë, nështa 3-6 mujor është faza e lidhjes romantike, po themi. Mandej vinë në pytje, po them, ju vetëm komunikimi, por edhe pjesa e ndarjes së mundësive që kanë këta dy njerës për me urritë së bashku. Edhe ndeshja e dëshirave, për shambull, se në fillimet e lidhjes se kanë dëshirat si të ngjashme, edhe rinë të e pohu njën i tjetërin po kështo, po ashtu, mirë po mandej kur shofin që, do me thënë, komunikimi ka fillu edhe është, për shambull, në shumë situata kryeneq, ose i kundërt, ose mënyrë ju e shneqme e komunikimit, mënyrë
ju është natshme realizimit të njëri tjetrit. Edhe kur fillojnë, se tash mu më duhet më referu për pjesës terapeutike, unë punoj shumë me çifte, ti shef që fazët e para të lidhjes janë edhe kur ndeshën traumat e njëri tjetrit, kur i bëjnë trigger ose i nxisin traumat e njëri tjetrit, nuk ja adresojnë për shembull, edhe zakonisht rrin të thonë që hajtë se nështa ma vonë, hajtë se kur të botë fëmija, hajtë se kështo, hajtë se kështo, edhe presin problemen... që të muni shkaktor për me au rëgjë. Dhe nuk ja adresojnë vetën e tyre, po. Këtu do ashtë ta më ndërlit. Na në fillim të lidhje, zakonisht dojmë qenë imazhi perfekt për atë që na pëlqen, sepse kemi simpati. Sa e mohojmë andej vetën edhe që shpresim na prej dikujt me na njoft ata kur nas kemi tregu. Po besoj edhe avokati është përballë me dikon kur ka thonë se kom njoft burrin tëm ose se kom njoft çfarë ish kon gruaja. Se kena ndodh gjithmonë edhe na që jena në martesë stabile kështu. Kanë erë i thamë në bashkëshortit tëm, leje më në këto se kom njoft sham. Unë mendoj pikrisht këtu duhet të provohet, të tentohet që gjinit një mes, për shkak se vetë martesa është kompromis. Sak. Edhe me kalimin e kohës, kur atë lindin fëmijët ata përveç që e lërzojnë familjen, përveç që e gëzojnë familjen, të më thonë konfliktet e para, unë e mendoj, apo po nisa nga përvoja që kam, fillojnë sidomos të rreth. Bëhen më potente se kanë qenë. Për mend edhe një faktor, për shkak se kjo çështja e zgjidhjes martesës, unë i referona praktikave që kam, që i preki me duhet, dhe me tonë. Jo mënyrës teorike, e përmendin një faktur me rëndësi, Mari Kujtove Petret, është edhe ndërhyrja rrethit, ndërhyrja familjes, edhe ndërhyrja sidomos të moshkujt, ata mendësin për të qëndruhe para rrethit, për të kalzu që jenë burra, edhe ka një herë, nështë ta për në kunder mundetit të tyre, ata e cenujnë në vend që të mirën, se s'ka rëndësi, na ka një herë do të bëhemi, edhe pse nuk jemi profesione, për konsideroj që jemi ambise, po ka një herë do t'ja kuptojnë burit një situatë shumë të rëndë që e ka, t'ja te kaloj, edhe është një fashpreje, mu më ka referu dikosh, ta shonë e pe vërdori për shikust, më ka thonë, jëmë mjaft e vrodhshme kështo, edhe pse do këna mirë, po kur të reagoj, reagoj këtë që dhe e tash marë mësim për i gjithë kuj, edhe një fëmi më adhoni mësim, unë i thëmë falim dirit, nuk i thëmë veç unë e di, edhe për shemë njeri ma i menë që në konsideraj në Kosovë është këmë punu bashkë në dyrtë kërëmisit, zoti me Metajrizi, edhe a i më adhoni vrejtë e fëmi, e qka është mirë të nëmruat dhe në dhejtë. Edhe vërtet, kjo të nëmruat dhe në dhejtë, është mirë dhe në martesë. Në dhejtë, ka dhish, ka teqë, të rotë, të dhejtë që i menanë. Jo me qartë, po aty ku nuk shkanë, ju për edini edhe vetë, gjithë mu më reflektuhet kjo pjesa profesionale. Do thotë, është fjalla me duru pak në martesë? Nëse ka mundësi, nga qartë, se nëse nuk shkanë, unë e thash është një burg i përjetëshëm. E sëj që e ki fjallën për dramat palitje, se dirë mu kryu edhe dramat në shtapë. Jo, për dramat Agnesa, për kalujnë edhe mbrosit grave. Jo, për thomë, imagino. Normalisht kjo. Jo dramat, jo dramat në shmi kalu. Ajo traumë Agnes, nëse durur drama. Jo, Agnes është shumë kundër drama. Vetëm kundër dramave, absolutisht. Vetëm çtu. Te mirë kuptimi duhet ti mirë kuptuar kur dikush familja kondi kem. Unë mendoj që kondi kem. Po, edhe te gruaja, edhe te burri. Edhe familja. Te dy part. Absolutisht mirë, po. Jo vetëm të burrit, po edhe të gruas. Pse ata e bojnë lehtë? Bënja që shtu, bënja që shtu, kërkush nuk jenë në kurin e ti. Ka ndikim edhe personi sa jalen rretit edhe familjes me ndërhyrë. Po, si është të ndërhyrë. Sepse unë besoj që partneri është personi më intim që ti nuk e ndonë me kërkon edhe ti atë partner duesh veç për vete me zhjetë. Sa do që nështë ati përmbush pritë shmërit e përindërve për një yll partner, kur ti nuk mund është me duru, aty nuk ka me funksionu. Martes duhet me hi me zarru pritë shmëri, e para e punën, se dyta në momentin që, po them në bashkë tjetë. Po dhe ka më shumë mësionë më mërdi, po ndimoj që në zero prishmëri, duhet me hi, jo po është gabim shumë i marë. Hinë me 100% i duket vëqaj për të rrë. Jo, është gabim shumë i marë. Pra ndaj për thëmë, duhet më këshilu para prakesht, duhet më këshilu para se me marë hapin ma dhurë, gjdo prishmëri në një bashkë tjetës, se me vetë fjallën po të rëgën që është diçka, është marrëdhënje, marrë dhe japë, edhe jo gjithmonë njerëzit marrin atë që e japin, edhe në momentin që ata presin me marrë gjëra të tila dhe, po themi, për i kësa rësye, ndoshta kanë edhe pritshmëri patologjike, që nuk jënë të shneqme, ideja është që duhet me hyjë me zero pritshmëri në ne, e dyta, ata duhet me qenë filtri i bartjes të komenteve prej të dy familjeve, se si cila familje ka backgroundin e vetë, i ka problemet e vetë, a i ka dhe ato i kanë pritshmërit e vetë andaj fëmive, të na presim për prindve tonë mi marë profesionet cilat ata kanë po asë qef, ose
ju kanë met ëndra të paralizune, tash imagjinoni për partner me bëmi me ndëgju. Na mës me hi, mës me shku me pritshmëri kur na lindem, rritemi me ato happily ever after. Kur rritemi gjithmonë me të kjo është një ferment, na duhemi me ndryshu që të gjatë, edhe ku pas kohë që na gjithmonë mendojmë ato. I kemi atë me cilin rritemi janë zakonisht prind ton. Na fatmirësisht gjeneruata e prindërve ton, në shtatë përkundërve tonave të vështira që i kanë pas, e kanë gjetë në martes mirë kuptimin, edhe kanë qenë në martes më të shëndosha, po flas, jo për rastet, edhe unës, jo këtu, po kryesisht nuk kemi pas, shumë kemi pas familje ma kompakte, ndoshta gjatë luftës, sepse dim që kriza din me bashku. E kemi pas një imazh më të mirë. Edhe tash ti kur ishe ti prind që s'pëllo ankor, i ki gjatë pritshmëri, nuk e den. A gjenë sa më vend se me prit më s'mu përlo kur, duhet me punu për më s'mu përlo kur. Jo me përlo, shaj është e pashmangshme që hejtë. Do me thënë, është ideja e parë, edhe kryesoria, që do me thënë, grindja nuk sjellë kur fa rezultati. Unë po them që konsenzusi është pjesa kryesore për me regullu një problem që mundet me ndodhë, që nuk është i pashmangshëm problemin mes një qifti cili ndoshta edhe bashkjeton rrisht, asin ndoshta edhe ka një, se na jemi njerëz dhe ndryshojmë për gjatë jetës, ndryshimet jonë evidente, as na nuk jemi njerëz që kemi qenë kur kemi hirë në bashkjetes, as ndoshta mas 4-5 viteve bashkjetes, mundet me përbol me probleme shëndetësore, mundet me përbol me probleme ekonomike, me probleme familjare, me tranzicion, krizat në kuptimin e plot të fjales, edhe mande këto krejt e ndikojnë një bashkjetes. Mirë po me thonë që martesat tashe nuk e di sa konsiderohen konstruktive tashe dhe atëherë, po nuk kisha dosh me bu një ekuivalencë të tilë. Sakt, sepse nuk është i qëndrushëm ekuivalencë, atëherë ka njëtu në bashkësit më dhoja, bravo, për ju dhe kore, gjëra të tjera. Agnes, na e mirit me shumë imazhe tjera dhe i kemi lonë shumë letë, i kemi braktis ato imazhe dhe kemi marrë imazhe të reja të tashë. Agnes, që ka tha e kam pra nuk pushtitin e burit gjeneratat e vjetra. Sigurisht, po. Edhe pra ndaj ka funksionu mirë. Dua një mendim të ndin. Nuk këna bu 3 gratë, falë gjarë me rrëshme. Jo, ma mirë, anë i merë në hapsirën e caktu me realisht. Tash, okej, na po flasim në dy mënyra realisht, ose në dy këndvështrime. Njën i këndvështrim, po të nëtona me i plasu problematika që realisht më përditshmëri i shfaqim, dhe tjetër i këndvështrim duke të nëtona me kryu një falë kornizë ideale se qëfar do duaj. Pra nga njërë është shumë e letë me të regu se qëfar do duhe dhe shumë e fështirë është me kuptu se qëfar realisht pëndodhë. Konteksti kulturor është kontekst që ndërthurët me personalitetin e njëriut dhe me konceptet dhe me filozofin dhe me emocionalitetin e ti dhe na nuk mujna me shkëput komplet njëriut prej kontekstit kulturor dhe kontekstit familjar. Sëpse të kefuni një piesë strukturës e ti të personalitetit, shumë psikologi i, diegoja, superegoja, një piesë strukturës e ti të personalitetit është shumë ndikume dhe shumë influencume, njërë të përdeqme, njërë të pandashme, që ajo bëhet pjesë edhe në vedijës ti, bëhet pjesë edhe pavedijës ti, bëhet pjesë edhe strukturave tjera të vedijës ti, që është familja, që është shoqëria, që janë filozofitë fetare, që janë aspektet kulturore, që janë traditat një farforme, dhe në këtë kontekst shumë shpesh mund t'i gjejmë partneret në konflikte problematike, jo veç me partnerin, po në raport edhe me vetën e vetë, sepse disa turistin dhe disa kërkesa nga jashtë janë tjera, ato preki në një pjesë të egos e individit, dhe jashtë në mes dy zjarës, qëfar të bëj, të mbaj ati imazhin, të mbaj pritjet sociale, apo të mbaj një martesë shumë të shëndetshme, duke qenë i vedeshëm për gjitha nevojët emocionale, fizike dhe psikologike të partnerit për balë. Prandaj, këto janë çështje që na duhet me i trajtun shëshqinë dhe me pasu qysh këna me evolu në këtë farlaj aspekti. Unë për them që pjesa edhe fakti që realisht organizimi shoqëror, qasja sociale, hapja sociale janë tani shumë më të leta, individualiteti dhe kuptimi mbi mirëqenjen personale, ky egoizmi, që mund të thejmë edhe është i shëndorë, se na nuk gëzënëm e pa divorcin, si një vetëm një dukuri problematike dhe negative, është nga njerë edhe shpëtim për individin, pra kuptan, të kesh fuqin mentale edhe vendimarjen për me u divorcu dhe me u shkutëm një martes, është një aftësi shumë rëndësishme. Pra situatat varjojnë për... Aftësia me u lidhë, aftësia me dalë për e gjonave që ty pëtë konsumojnë, që ty pëtë shkatrojnë, që pëtë dëmtojnë psikologike, është shumë rëndësishme. Ta një kuptot, a kemi problematika që mund kemi ndarje për arsye banale, që mund kemi ndarje për problematika tjera mentale, ose si që përmen një kolegja për qështje të traumave, se qështje tjera të personalitetit, që nështa nuk kanë një falej baze shumë të rëndësishme në të tash
tashmën e raportit janë të gjitha ato, po prandaj ne do t'i shohim edhe në këndvështrimin ligjor, edhe do t'i shohim këndvështrimin ekonomik, edhe në aspektin psikologjik, edhe në aspektin social, për me shumë me kriju një tablo të përgjithshme se si me menaxhu ose si me trajtu tutje çështë. E shohim që trendi në rritje është edhe në vende të tjera, ndërsa së fundmi po shohim që edhe në Kosovë nuk po qujë që ka eskalu, por ka shumë, sepse në bi 1000 çifte janë divorcuar, vetëm në 8 muajt në e fundit në Kosovë. Ju sigurisht që keni pun direkt me palët. Cilat janë ndoshta, cilat janë shkaktarët kryesorë që një çift ndahen, problemet që ata i bisedojnë me juve? Mos përputhja karakterit të tyre për jetën e që i pret për para. Një, shkelja besnikrisë martesore. Do thotë tradhtia. Shumë tradhtia. Kam raste që tash këtë rast gratë nuk të lerojnë. Në raste të rralla i kam burrat. Për shkak se ata edhe kanë sekrenari, edhe nëse ju ndodha dikur gjë kam bu për pak, po harrojnë që me bu me në zonë gruja, ama ata më ndimisin pa qatë familje. Edhe shumë mirë, edhe në këtë drejtim që ju ka ngrit këtyre vëdëdia. A bënë në ndërhyrë përveç diçka? Oshtë edhe konsumimi i martesës, shumë. Thëtë, me gjithë përpjekjet e mija, kjo pëndu si dhe mos të burat, pa doshme më këptu shiku se jam e një anshme, i ka 30 vite martesë, i ka fëmijë të martumë, thëtë, kuptëm, bravo, kati nuk më shkohet në shpe. Por në pola tjetër nuk më në të kurqysh me pranu këto. I do këtë sikur... Ndodhë kjo të burat, apo... Unë ka ndodhë rrasit të burat, atë nuk më shkohet në shtëpe. Konsumu, shpenzu, ajo. Përshkak se qashtojnë fozat e jetës, dhe me thonë njëherë në të lidhë dashnia, mardhënjët intime janë mosha, mandej lindë fëmija një dashni tjetër, mandej prijekja për të rritur ata. Me gjitha atër martes, du të kryosh pak katriktivitet të dy polët, në mënyrë që mësë të vjenë që kjo monotonia, se kjo është e pashmangshme, mandej më ka interesu për shkak se punoj, mësë të hinë taburin e këtyne në psikologi, po jënë disa kriza në martesash, viti 10, viti 20, po kjo është shumë interesant, praktik, kër e shë, viti 30, ke raste bi 60 vjetë, që zgjidhet martesa, përshkak se një moment partneri e shetë që nuk e paska njuft, ajo ven, si dhe mas ka njerë grotë tani me kalimin e kohës, rritën fëmit, ato e fitojnë i farë fuqizimi, edhe harrojnë qatë partnerin që ti je shumë rëndësishme për qatë partner. Kjo vlinë për të dytë, se doshtë pa doshtë, gjithë dëmushë, e dënë kujdesin, e dënë vëmendjen, e dënë dashunin, kështu që për befasi, ka njerë ko, zdi ku shë përmenin nga ju edhe arsyet, banale pëse do, ndë më thonë, edhe nuk ka arsye, ose im shef, paranive. Mirë po ligjë është shumë mirë e specifikon, për shumë në kërivoj, pa ditë thotë, për shkakt mos përputjes të karaktereve, mos harmonizimit të ideve të tyre për ardhëmërin, nuk e prek privacin e tjetërit, ka ndodhë shumë shpesh ka orë polja kondër, thëtë shumë falemderit, të më ka orë pa dhja jote, thëtë sa e di qka ka bo, të shkelja besë një krizë burri, thëtë më ka orë pa dhja së është regull, ja qënë gjukata pa din, ja qënë i vendim që du të përgjigjen pa di, edhe njeri kërë shesë, o në përshkuj konform ligjit, e ligjit është kënë frimin evropiane, a i spoku për njëhet kështu shlirë. Ma dje, komplet rastë, si dhe mësë gratë kërë përfasaj. Avokate, kalëzën gjukatë, se ata menojnë që tash në apokalujme një procedurë në dërshkimit, një procedurë penale, se kjo më ka trahtu e këmë zonë, unë i thëmë këtë në regullë. Kjo është njëra në dërshkoqët që gjukata ka durë të lira me e zgjidhë martesën, por nuk ka ndër një dërshkim për ate. Ajo me qartë, ma ndihë që ka ka këtu në dërshkim, është mirë për shikus, me që nëse kemë këtë emision. Kur nëzirë ata gjukimi, do me thonë ku është zgjidhja martesës, besimi fëmive, mbotja financiare, qështja kontaktit e tjerë, atër më zbatimi këtia gjukimit, këtu është problem, nuk e kanë vedijen. Ta shkjo është krejt tem tjetër, po shpresoj që mas një një muje këtë me trajtu edhe këto. Shumë tem, jo, shumë tem që lidhet me këtu zgjidhjen e martesës. Sigurisht, sigurisht. Është bazike, në fakt, mande i. Po, atë më shkjo akmina dishtë. Qështja të kontakti, në praktikën tem gjithësore me keqardhi, po tëmë, nanat, tërsina, mështë i boj matjet nga vetja këto, ku i ke maletësi, nanat ndikojnë pavedeshën fëmite tyre që ata
Në farë mirë t'jo hakmarëm, miftovë prej pjesës babës. Që nuk o mirë se ma vonë mune të mi u këthi. Kjo besoj që është, jo, reciproke, reciproke. Jo është edhe reciproke. Reciproke është. Tjetra, të mbajtja financiare, nuk e kuptën partneri tjetër këtu e vretja për burat. Për shkak se nonat kur për jënë të punësume pak, pe kanë atë mundësin, si dhe mësë edhe nga fakti se ligji parashe, mbi 10 vjetë caktohet psikologu edhe psikologu i fëmijëve japë një mendim, ka dërë me shku fëmija, sepse ka ndikimet e fëmijët, mirë po kur djetë qështja alimentacionit, mund praktikën tajmë, mund befasojnë, se përdu me qenë konkrete parashikuzve, mund befasojnë njerës të intelektual, të të në që mund dritot, që më ka qilë gjukata që të këtë shumë, më në kom e brojt tezën e doktoratës, edhe detyrona mi u përgjigjat e mi thonë, këta fëmi nuk jenë të mitë, për jenë tëtë. Jenë të obligube këtu, edhe shumë mirë që e ka ndonë. Pra, prind, babalarët, din me qenë dështa ma egoist në këtë rast? Jo egoist, po i dhi me të leku, se menon që u do fëmija shkej me nonën edhe u kryjnë obligimet. Me njerë me nonën, unë e thotë kom e kryur i jetë tre, të nonën ato pak më ndryshë. Agnesa, po atë më duket një pytje? Jo, vetëm se dje dhe sa kemi ko me diskutu hamë. Kemi gjallë kjo dhe një rami muna me nejtë. Mirë. Në shave që një ndërhyre të vogën me bo, pra, realisht kur vje punat e drejtimit të organet realisht ligjore një farforme drejt drejvojtëseve, pra ato ankesat janë ankesat më shumë që shfaqen nga jashtë, do më thonë, jashtë kja fasada e përgjithshme, pra nuk mujna me kuptu thelbin e një divorci në ato zënkat në hollet e gjykatave, ku ta dini se më i me qujtë kështu e se gjanat e tila, që i referohen veç një koncepti dhuna ose veç tradhtia. Pa tjetër ato kanë me qenë aty, por realisht ne si psikoterapeut kur punojna e kuptojna komplet atë fallaj strukturën, sepse personat që po divorcojnë, tregojnë, ka dalë-dalë, gjithë detaj, se si ka rjetë, se si janë qështjet, po edhe të e shfaq atë pjesën individuale, realisht që e thashtë dhe pak marit, jo gjithmon ka të bëjt gjithë shka vetë me mardhënjën, po dhe me pjesën tjetër individuale, dhe pasaj edhe disa kriza tjera që realisht jo gjithmon vrejen edhe mund të duke. Petrit, problemi e se ku të ngritet vedia, ato qifte para pra ketë shkojnë të psikologu të diskutojnë këto, ma ndih kjam si. Një pjesë vinë e konsultohen, një pjesë vinë konsultohen edhe kër i kam problemet në bashkjetes, pashku në martes, ashtë na po dojmë me shtëri. Një pjesë ma dhe gafshati? Dëgjëm, ata nga fshotit dhe i kam problemet komplet ndryshe prej problemeve që i kemi na. Se vinë edhe ata ka njerë, nuk bënd të ashtu me përjashtu komplet atë rreth, se vinë, ata jenë numër shumë të vogël, po themi. Edhe vinë dështa kur raportohen përshkak problemeve shëndetsore, ja kërkën. Po këtu, tash mos me hynë atë temë, zonë shumë teme gjane, nuk përdoj me zhvatë kohen. Ideja komplet është që na pjo bojnë ftesë, mësën që ka pjot martesa që jënë konfliktoze dhe shumë mirë harmonizohen, i kuptojnë problemet, se ka njerë të dy njerës të i thojnë fjallë të njejta, po me shprejhjet të ndryshme, intonacioni i zërit, mandej e kapin një fjallë dhe që ato e përkthejnë në emocionin e vetë, në më thonë ka plët mënyra, se na kërë i ndëgjojmë të dy palët, e kemi shumë letë, në dëgjimi është aktiv, edhe ti dëgjën, do më thonë, nuk i dëgjën veç me vesh, i dëgjën me të rashqisat e trupit, edhe mandej ti kërë rifrazojnë klientët në zyrë, ti shef që ata e në të thonë të njëtën fjallë, dhe ata vetë habiten, edhe ka një farë reagimi, do më thonë, shumë mandej, gjithë shka relaxon situatën, ka në reagim, a, okej, do më thonë, kështu për me ndonë, po ama kështu e the, po në fakt fjallë të njëtë, a rënditja e fjallëve është të njëtën fjalli, shu që ideja është që ka dhe shumë mardhenje që në konfliktuze dhe që relaxon e kuptojnë, do më thonë, ku është problemi, vazhdojnë me punu tutje dhe me i sanu, po themi hatër mbetjet para prake që kanë mujtë mi pas, e sidomos që kjo pjesa e ndërhyrjes së rrethit e familjeve gjana shumë mirë kuptohet në psikoterapi. Edhe fuqizohen deri të pika, edhe meshkuj që tha avokatja, edhe femrat fuqizohen deri të pika që vendimarja për bashkjetes është e tyne, jo e personave tjerë që i kanë në kra, sa do dashur që i kanë. Edhe ka fillu edhe që këtë trendi i zbejes të diskutimit për shembull në publik i familjeve, i problemeve familjare, i shoqeve me zveti, i shokve me zveti, më thënë ka rasi trend. Edhe për që ato ndështë apo adresojnë në gjukat, se ma herët, kujtoj në pjesë që tha, Agnesa për shembull ke marë kësi komente, hajtë se s'ka lidhje, hajtë se nuk ja vlenë, hajtë se tash ka kalu kjo ko, hajtë se tash jënë bo fëmit, ndërsa tash njerëzit për kursehen të kjo, se i din rethi mentaliteti, kultura janë është orientale, shqyqen ka pjesa
e harmonizimit të problemit mrenda dhe nuk ka qenë kulturë jona me nxjerr problemin e më adresu në vend në vendin e duhur se jashtë e kem adresu në vendin e duhur. E tash në vendin e duhur pa adresojnë edhe ata që po dojnë me punu dhe me rregullu martesën punojnë edhe rregullojnë. Ata që s'dojnë e kanë vendin. Edhe diçka e rëndësishme po besoj që duhet me diskutu, a është edhe mosha, një fa determinuesi i shkurt, martesa që hyn në moshë të hershme. A janë më të rrezikshme më pas në kalimin e kohës? Nuk mujna me thonë në sa të konsumimi. Se nuk ka naj studim që e bën që të ndarje, se të mas jo në vendin tonë. Mirë po na kuptojmë që kur na i kemi regullu disa qështje vetanake që tha kolegu, ma ndej martesa normal që vjen në një mosh që është ma e pjekur. Edhe ndoshta ka me qenë me ide ma qarta që ka me ndodhë brenda që asaj bashkjetese. Edhe në një farë mënyre të ndohet me bashkjetu para prakesht, që me pa cilat jo në limitet dhe cilat jo në mundësit. Kështu që kjo de facto nështa logikisht i bjen e tjel, mirë po praktika dëshmon që ka dhe martesa shumë të hershme. Se mos përpuqëmëria karakterit, pas taj po vjen mas 20 vjetëve, kur po rriten edhe s'po përputën. Ka ndryshu kjo. Dhe Petrit, kam një pyetje edhe për juve, është vet avokatja që tha që kryesisht është tradhtia në rastet e besnikrisë martesore me ligj. Po, në rregull, si dhe mos përputhja e karakterit. Po sipas jush, sipas psikologëve, a janë edhe këto arsyet e pacientëve tuaj që të shkojnë drejt divorcit? Po lidhna pak edhe me pjesën e fjalisë së fundit dhe po besoj që përgjigja është kjo. Unë gjithmonë kur tentoj me punu me klientat e mi, tentoj me vidisu për tri fusha shumë të rëndësishme në marrëdhënien mes njëri tjetrit. Aspekti fizik është shumë i rëndësishëm, pra aspekti instinkteve dhe nevojave fizike, aspekti emocional, pra mënyra që shkomunikojna edhe emocionet ose atë vibracionin emocional që na e shfaqëm dhe përqenjat e njëri tjetrit, edhe aspekti i nevojave psikologjike, realisht pra konceptet, filozofia, ambicjet. Nëse i referohemi pak pyetjes paraprake, moshat e reja ekziston mundësia, gjasat janë shumë më të mëdha të lidhen në këto dy pikat e para. Pra një emocionalitet momental dhe aspekti fizikut nuk është që kanë të ndërtuar me një fallaj ambicie shumë të rëndësishme ose një filozofi se si kanë më duk jeta, si kanë më duk familja, çfarë do bëjmë me apartamentin, çfarë do bëjmë me makinën, do jetojmë në këtë lagje, do jetojmë atë lagje, do jetojmë me familjen e tij apo do jetojmë me familjen e këtij. Pas disa viteve, realisht që ata bëhen bashkë, filloj me i kuptu disa gjona, ndërton disa ambicje, ndërton disa ego personale dhe gjatë rrugës ekziston mundësia që kjo deg të konfliktohet. Nëse kjo deg ka mu konfliktu, tani si shkak i këti mentalitetit tri që ej, unë dhe rrugtimi jam jetësor, nuk mund me u bu në kompromis, ose nuk mund me u sakrifiku për hatë rast familjes, asë të martesis, asë të mive, e qëtë realisht edhe bën problematikën dërit e aspekti i divorcit. Kjo pjesa e mos besnikris në aspektin ligjor dhe tradhtis që është na vine për zyre, ata thojnë tradhtia realisht, jo me më ka tradhtu, e se kom prit për ti realisht, pa tjetër që ka të bëj, është një pjesë shumë rëndësishme, sepse prek drejt për drejti që të farloj imajin personal dhe dhe lëndon shumë ego në personit, bile edhe që në diagnoza problematike, unë kam zonjat të ndërume që realisht të regojmë për një eufori shumë të rëndësishme, emocionale, shumë jetësore, ambicit nolta, dhe një gjendje shumë të rëndë depresive kër ato kuptojnë për të rëzit. Ka ju thuti kër të vinë kje meritur amë ka të ratu? Unë nuk ju thamë kur gjohet, sepse unë të ndaj me punu me konceptet ty në ka dalë dole, tu ju bo pytje, qëka është për ty të rëzitja, se ke përjetu ti, qëfar të ka të bëj me ty, qëfar me ndonë, qëka ka të bëj me partnerin tënë, si është ajë... Jo, Petrit, se me orë në test me namaj që atë ratia në zvimtit e, të pëtët me shoku ku që më ka bo. Nuk është që është testi. Unë ma e mirë, ajë ma i keqë. Dhe gjë, unë e di që realisht ka njerë më vinë edhe me këto feedbacket nga zyre të psikologëve dhe psikologëve, ku ba në reagime si kur me taku një person realisht të lagjës e të familjës, a jenë menë si e duron të i kapi kuferat. Po, unë e mënoj që nëse unë e rekomandoj në atë formë, dhe ajo i kap kuferat, pas një muje kur kalon nervoza, pas një muje kur kupton në realitetin e ri, pas një muje kur fillon me ndjenë praktik vetmin, edhe nevojat e tjera të paralizume, mënoj qësh ka me ndohë situata. Unë nuk të ndoj me punu me këtë falloj pjesën e euforisë emocionale, pra ndaj edhe psikoterapia nuk është këshillim edhe nuk është rekomandim, për është trajtim gradual, të tentu me kuptu brenda konstruktit për personit qëfar do të të përto dhe si kish mujtë ajme balafaqu. Pra mereni me individin, me gjenë individin. Vinë në zetë, asë një avokat nuk i refuzan polë, që ata jetojnë prej saj. Unë për kundra, zë e ko misjanë para zotit, aty ku të mujme ndimu. Edhe vjenë, më ka tratu që bërë dy dite poshë, promë s'ka ullshme. I thëmë që të sa u pak, për të ja dëmja dhonë kënatësin të ashtë në urës, me ta morë për një me ha.
edhe dëshpërohet mu, thët ku marte personi i gabuar. Për shkak se mu më intereson me njerë, a është i regu taj me ty njetë, atë mungën shpe, a i krynë disa obligime, se nuk për thonë vetëm, na nuk vina mi adresu veç moshku të ratojnë, dinë dhe femrat me të ratu, se ata me dikon për të ratojnë, se për të ratojnë ma lijan. Mirë po, në që drejtim më interesej ju psikologët, qëka i thoni? Pra, du të thotë si pas jush mund të falje të ratëtia? Nuk thash, se se kom përjetua ato së njerë. Jo, jo, ma e rëndë nuk ka. Si pas jush për... Nuk thëmë mu falë, për nështë të nga spesë një avokatë, thëmë, vërtetua që ato. Edhe ndikimi rrethit ka njerë shumë. U falë, Petre, që së pëtaja fjallë. Pa këtë shkuptem, mështu këtë shkuptem kërkosh. Ku përmenë edhe në emision tjetër, unë vjenë klientja të unë për pak naci, i vinë tri motra më ropa. Ajo e fillon biseden, ato e përfundojnë. Edhe unë të aty me njerë shof një defekt, për të regoj drejt. Ose du të mi thonë, a munit 4 të atë me maniru uzyren, unë pëlqej Agnesa që tha. Ajo është raport me zburit dhe grus. Ma dje dhe ligji shumë mirë është kujdes. Në shkollë të parë dhe ligjeresht i ki prind, i ki bashkëshorëtër edhe i ki fmit, të tret i ki. Edhe me pos mundësit të dy palët, edhe burit dhe gruja, me kuptue se edhe prind e kanë dashnin e shend. Edhe ajo dashni, ndaj prindve, edhe dashnia ndaj në grus mësë më nga tru, mësë me konë gjeluza këtu dy polë, sinqerisht. A kemë mundu këtë absurde kërë e krasoj nanën edhe grunë, është... Jo, jo, s'ko kërë kjo të tokë, tu ju në tërsisht të ndome. Në mbletë është koncept tjetëri dashni. Edhe pikrisht ki drejtim, i ka dhonë kuptim jetës. Kërë fëmija i vogël e dënë vësh nanën, a i tu rritë, i linë i dashni një person që se ka po korë. Prej qasoj dashni, e ndaj që ati personit e kryon kryesën e vetë fëmin, që e do ma shumë se nanën, a shëf zingjiri jetës, edhe kush i kupton këtu role. Unë e menoj e kalon letë edhe mirë edhe me familje. Po, me qesim e drejtë funde. Unë e kumdojnë gjithë vjerën të ambi që ma ka bua është mirë burë. Me lida pak me pytin e moderatorës që tha, a falet tratia, a ju rekomendoni jo me falet tratin, pra, na du të me kuptu një sen. Në disa statistika të social-psikologjisë, në SBA, të cilat edhe në vitin 2002-2003 të disa psikologëve që në formë private kanë banë Kosovë, flitet kështu. Thot, dikon 25% e burrave, 25% e burrave, të pakten njëherë kanë banë një akt intimiteti me dikë edhe duke qenë në Amerikë. Në Amerikë, po pak për e fasë, në Amerikë, edhe dikon 75% e grave. Tash, okej. Do thot, edhe 75% e grave. 75% e grave. Tash, unë kam një falej shpjegimi logik tuk e punur alesh me këtë falej pjesë, edhe shumë shpesh e thamë që ndështë ta burat, kur të ratojnë, ata e vazhdojnë të njetën. Ata se nalin se shkoqin më heqë, rrani. Këtë në kjo përqindi ka arte mos ndrimi partnerit, ato partnerit. E gratë kërë Kosovë, për më interesu, Petre. Pre tashti. Jo, nuk o që kam nëjë falej statistike shumë qartë, por e di që me disa mentor të psikoterapisë, rralisht që ata kanë bërë disa lumtimet të tila, gjatë vitit 2003-2004 dhe qka kështu, thuet që gati thuet se shifrat janë diku afer. Po ne të zëmë që janë gjysë për gjysë. Pra ne të azëm që janë gjysë për gjysë, mësë pjasë, po ashtu, si pas ullumtimit që... Edhe në nivel vendor, gjysë për gjysë të ratojnë. U ka temë, kjo gjëllitë dhe në mërame me po. Si pjesë e ullumtimit i tërsa është, a i kredibel, a i ullumtim, nuk mund të thamë, po të azëm që gjysë për gjysë. Dhe nëse ne themi që është pakten, hajde, 30%, esenca është që është do të një qasë si shëqëri këti fenomeni, tash, mjo qasë një fenomeni me bo përjashtuz dhe me pa tjetër të ndodhë divorci vetëm për shak të këti konstrukti, apo realisht me tentu, me integru në që të falloj levizje në rej me që kjo po imponohet si shkak e levizje shëqërore. A përdojmë po imponohet si shkak e levizje shëqërore, dhe da me pa, cilat janë nevojat, qëfar janë nevojat, si realisht njerëzit e kanë integru në konstruktin e tyre dhe qëfar ka më rehabilitu në jetën e përë. Se që përflasim për dy partnere. Jemi drejt fundit, fatkecish, në nëzëj shumë kjo temë, se këtë gjaj e morë me pak me nga rkesa, si dhe mos pëtriti me qëto statistika më shëkove. Kosovë, lo, kalëzëm, për qaj burë që e merë verë, që e ka të ratu gruja, pas më nxez, braj, nuk e lërë më dollë më nxezi. Notën e të bënë për shpisë, në me qështë.
dirjes personale, dhe më dhanë, se cilje dim për vetën e vetë, nuk po flasim për statistikat, se statistikat kur ban, nuk ban në kuptimin kush ka dalë para medjave dhe ka pranu. Dua një mendim të fundit nga i Belinda, sepse jemi drejt fundit kësaj bisede, dhe po shpresoj që keni me qenë të gatshëm, po shpresoj që keni me qenë të gatshëm edhe për një javë tjetër të vendi përsëri në studio i Belinda. Por no, të lage për tja. Që është se, hajde, okej, flasim pak se jemi drejt fundit, vishmi pas të parasysh, që ka duhet pas parasysh një qift para se të martohet, që mësë mi po atë probleme më pas? O shumë e thash shumë qartë, do më thënë pritëshmëri duhet me qenë minimale në zero, duhet me komuniku mirë, duhet me ditë, mi ndo dëshirat e veta, mi ndo obligimet, mos me po tjetërin, sikur se është kjo fjalla shumë klishe që na të nkohen e ndim, që këm plëcon, a im plëcon jo, në qëfëse nuk je i plëcun vetë, në qëfëse nuk je i lumëtur vetë, në qëfëse nuk je i arrir vetë, kërkush nuk mundet as me të plëcu, as me të lumëturu, as kur gjëllë, më thonë, këto e më pritëshmëri patologike. Edhe unë prapë thëmë që nuk është një komunikim disfunksional, nuk është që nuk bëhet funksional, vetëm duhet me dashtë. Më thëmë, për me qutë tutje një bashkjetese dhe me bëhet të kanëshme, duhet me dashtë të dytë me punu në atë bashkjetes. Edhe ndoshta adresa e fundit kishë me qenë, për shambull, zyrja, divorceve, gjërat e tila. Mi po njerëzit që kërë kanë humë durimi, nuk pëdojnë ma kur gjo. Edhe ka njerë me ndojë që nuk e dojnë asë vete. Vish një fjali shumë shpejt, pra. Vedëdia që partneri kur vjen në atë mardhënje, para se me orë për nevojët e tua, vjen për nevojët e ti, dhe mbajtja gjallë e kësoj vedëdije, ndymon shumë, s'pes gjati ma shumë. Ju falim deri shumë për gjitha këto komente që i dhatë në këtë emision, shpesoj që ty kemi ndymuar paka shumë dhe shikuzve që përna shumë, tërka që mi që të dashur, vetëm pas pak rikëthejemi me një temë tjetër.